Romeo Thanasi ka lindur në qytetin e Durrësit me 12 shkurt të vitit 1988, që në lindje ishte diagnostifikuar me artrit dhe i është nënshtruar 24 operacioneve që të përmirësohej. Në vitin 1991, familja e tij për ta ndihmuar në kushtet e rënda shëndetësore që kishte, vendosi të emigrojë në Athinë, ku dhe banon tashmë. Romeo ka studiuar ndërkohë në Universitetin Pantheo në degën e drejtimit të organizimit shtetëror. Ai ka kandiduar për deputet në Parlamentin Evropian si kandidat i një prej subjekteve politike të Athinës, që do të votohet me 26 maj. Në intervistën e tij ekskluzive për televizionin Adrianet nga Athina ai shprehet: "Ju përshëndes, quhem Romeo Thanasi, jam 31 vjeç. Kam lindur në Shqipërinë e Durrës, vitin 91 dhe nga qi, sepse kisha një problem shëndetësor me kamot. Që atëherë jetoj këtu, kam marrë fakultetin ekonomik te Universiteti i Athinës. Me datë 26 maj do konkuroj për deputet në Europarlamentin me organizatën politik Elinos Sineleshis. Do përpiqem me gjithë forca time për vendin që linda edhe për vendin që urrita. Ju falenderoj." Romeo thekson se si një person me pasojë shëndetësore në gjymtyrët e poshtme, ka kuptuar se çdo gjë që bëhet mbi kurrizin e njerëzve me pasojë shëndetësore, duke shfrytzuar ata dhe duke i parë vetëm si objekte përfitimi ekonomike dhe jo për t'i shëruar apo trajtuar në mënyrë që t'u gjejë një zgjidhje sa më të mirë për t'u krijuar kushte jetese në shoqërinë tonë njerëzore. Ai thekson se është interesuar që të jap një zgjidhje mbi organizimin dhe drejtimin e funksionimit të një Europe me mundësi të barabarta midis njerëzve, për të investuar në rrjetin shëndetësor, për të krijuar grupe shkencore të cilat do të vijnë në kërkim për zgjidhjen dhe mjekimin sa më të mirë të gjendjes shëndetësore të çdo sëmuri dhe jo për ta shfrytzuar atë.